Ndjoj programin në fakt edhe i përgatit që të mirë presim dy miqë të programit tonë. Sigurisht që kolega ime arriva të thërë një vënd shumë herë më të madhë në këtë bisedë. Se sa u të këpatë parasysh që unë dhe sporti nuk shkojnë shumë dakord. Futbolin në rrasë në kretë shumë dakord. Të më thënë e kam qef po së marrë vesh. Kështu që po kolega je lirë të nisësh. Marrë vesh. Në fakt kemi kënaj si të kemi një mik të përhershëm të këti programit. Si që është Ndrilon Xhapollari nga redaksia e Rëtëvora, nga redaksia e sportit. Mirë më nxjesë dhe mirë se ke ardhur. Mirë më nxjesë dhe mirë se ke ardhur. Edhe për në kopë se akoma së ka dalë gjumi Ndrilon? Gjumi ka dalë. Ndërko kemi edhe një mik të ri të programit tonë, është Ditmar Bicaj, futbolist nga Byllisi. Mirë më nxjesë dhe mirë se ke ardhur. Mirë më nxjesë, falemderit për ftesë. Rrugët tonë andajnë këtu, me qënë se unë jam e Tironën, ti jam e Byllisi, nuk... Po me qënë se dhe klubët i ka marrë dhe në të mira, pëse du në danë rrugët. Pra, ja, u bashkë pa, pra, me rrasë me Byllisi në sot. Unë jam e Byllisi në sot, oke. Mirë se erdhe, mirë se erdhe, dhe në fakt, dhe pësim shpesh, sa i qeftojnë emisionit, temi të kemë bëshur gjumin sot, ti me gjumin si ke marrë dhe njetë? Ju sportistët zioni herë, zonë. Normalisht herë, në orën 8 themi mirë, themi ne. Ka është më për jullë, se për shemë më për jullë në janarit, me thonë gjithë janarit, më zioni shumë herë, për shakë nga kesave fizike, kemi nga 2 herë, 3 herë, së vidjen ditë, kështu që do zioni herë. Kurse nga shkurti dhe nga majnë, nga orën 8 dhe gjithë 9, mirë, jo kishë. Mirë është. Mirë shumë, okej. Ne kemi shumë qefë të klasin sot në lidhje me... Të grupatë parasur që është e premtja e fundit për këtë vit. Kemi shumë qefë të klasin në lidhje me vendet që ka ndodhur... Bëjmë një këshu një loj... Përmbledhje të vitit. Kështu që jo më kohët sot të vendosë që të shtonim se zë bënë. Se Ndriloni vjen dhe fletë të gjithë kohës, po thamë Ndriloni kemi lodur shumë. Dhe t'jamin pak ndim. Pashtëndajnë për kërkesën. Gjithë është lodur gjithë kohës, Ndriloni duke raportuar kudo, se ora është e madhe. Pa, pa. Kështë që pa. Sigurisht, ka qenë një vit i gjashtë, i mbushur me emocione, ndeshjet më dha, emocionuese. Ishte viti Partizanit, fitoj titullin kampion, në rikëthuje pas më shumë se 2 dekadash. Gjithë janë i pak mikrofonin Ndrilonit, se ta ishte viti Partizanit. Ishte viti Partizanit, sigurisht. Bërë një sezon të shkëllqyër në ndritime e trajnerit Skënder Gega. Arritën të shpalleshin kampion, duke bërë ndeshje të mira, sigurisht ishin cinik për para portës, por ishte rëndësishme që ta fitonin titullin dhe arritën ta fitonin. Sa i përket performancave të ekipeve shqiptare në Kupat e Europës, që është një kompeticion shumë i rëndësishëm, këtë vit dështuam. Për faktin se, si që ndodhë rëndon në kampionatit shqiptare, drejtuesit shpesherë në merkaton e verës bëjnë ndryshime të mëdha. Këto ndryshime nuk janë gati lojtarët për të përshtatur njëri me tjetërin, për të krijuar atë harmoninë që ka nevojë dhe ekipet nuk kanë patur sukses. Ditmar Bici ishte pjesë e Teutës, një sezon parë arriti një objektiv shumë i rëndësishëm i cili ishte pjesëmarrja në Europë, e realizuan këtë qëllim, por nuk arritën të kalonin turin për balë Ventspils. Nga na tjetër, edhe Kuksi, edhe Partizani, nuk arritën të bënin atë kapërcimin e madhë që duaj. Sigurisht edhe Laçi ishte një ekip që mori pjesë në Kupat e Europës. Në vitet e fundin e imë mësuar që të bëjmë performancat mira në këtë kompeticion me Skënderbeu, në ekipi cili e shkruaj historinë duke shkuar dyherë në ligën në Europa League. Bici është prezident, ka qënë me këtë ekip, ka rritur të fitoj trofe të rëndësishëm, ka qënë pjesë edhe sukseseve të mëdha. Edhe, kur e shikon, do më thënë që ekipet shqiptare është edhe në tepër për Bicin, që nuk arrin të bëjnë këtë apin e madhë. Ti ke qënë pjesë të Teuta, ke Partizani, në disa ekipe, ke Skënderbeu. Highlightin e karierës të në pikën më kulmore, ndoshtë, ose emocionin më të madhë nga cili moment e ke marrë në gjithë të karierë? Po të marrë është nga anë ekonomike, dhe thoja sigurisht me për ju kam qenë një ramë, po të marrë është nga anë ekonomike, kurse nga anë e pasionit, nga anë e trofeve, dhe thoja Skënderbeu në Korçës, 4 vjetë, 4 erë kampion rjeshtë, 2 superkupa, 1 kupë Shqipërie, kështu që në thënë edhe... E të kanë qenë emocionet të bukura edhe shumë... Edhe lidhja me qytetin, me njërës dhe tjeshtë, pak e kam pak të veçantë, më thënë, sa herë shkojnë në Korçë, jo më kotë jam edhe, jam martuar në Korçë, kështu që kam një ndjesi shumë pa të qytetë, sepse ashtu më rodhën në gjarët, jam shkputër, më thënë, nga Skënderbeu në 2014 për të vazhdu pasaj në Iran, e thash më për para, anë ekonomike dhe thoja për mu është Irani, kurse pasioni, trofet, gjitha, më thonë, me maja më e lartë, më thonë, është Skënderbeu. Kështë sigur, dhe më thonë, i bje që për vitë rije në Korçë, jo?
Edhe për Krishtindje. Edhe për Krishtindje. Mirë, farë, në fakt, me Zgjelonin shpesh kemi folur në lidhje me ca detaje që jo vetëm futbolistët, po sportin përgjithësi ka që nuk shkojnë. Zakonisht e sportistët tjerë që kemi ftuar, Izmir Smailaj për shembull që e kishim ftuar në fillimet e sezonit drejt televiziv, gjithmonë ankohen për kushtet nuk ushtrohen në vendet e duhura, nuk kanë pagesat e duhura. Po, infrastruktura. Me Zgjelonin kemi folur për ndriçimin e stadiumeve shpesh, unë e përmend të fakt që luajnë ditën se s'kanë ndriçim natën. Nuk di, ti pak më parë the diçka, në Iran the isha mirë rehat se merja lek, po tash në Shqipëri hajtë se keni inflacionin. Unë njoh situatën, a është kritike është ashtu? Unë njoh Izmirin nga afër dhe di edhe kam djeg nga afër, më thon se ç'në lloj kush është stërvitesh, kjo që ai është sport individual, edhe normalisht kërkon kushe më të mira. Kurse sa i përket futbollit në Shqipëri, do thoja që është në krahasim me vendet e rajonëve me Malin e Zi, me Kosovën, me Maqedoninë, me Bosnjën, më thon do thoja Shqipëria ka bërë hapa shumë nga lopan për para, si në infrastrukturë, si edhe nga ana e klubeve. Investimet të mëdha. Janë investimet të mëdha, po të shohësh terrenet, po të shohësh stadiumet, 90% e stadiumeve kemi me ndriçime. Kjo është edhe pjesë e lobimit të fortë që ka bërë Federata Shqiptare e Futbollit, kështu që Shqipëria, më thonë, nga ana e infrastrukturës është, do thoja, jemi okej, si me kushtet e stërvitjes, kështu që vit pas viti do thoja që po ecim bar. Po për sa i përket nivelit të futbollit që po bëhet në Shqipëri, a është se gjendja po përmirësohet drilon si të duket trendi nga vitet e kaluara drejt 2019? Fakti që ne prodhojmë futbollist është pozitiv dhe kjo tregon që tu dalin lojtar, ka cilësi, ka talent, por cilësia është një çështje tjetër. Lojtarët më të mirë në momentin që vjen oferta, një ofertë e rëndësishme, nga një ligë më e fortë, kryesisht nga Kroacia, largohen më njëherë. Kemi rastin e Uzunit, kemi disa raste tjera, Abazaj, Gavazaj, lojtarët që kanë spikatur me Skënderbeun, por me Tiranën, me Partizanin, Ramani, sot pritet mbyllë kontratën me Napolin. Pra dikur ka qenë pjesë e Partizanit, ka luajtur për dy sezone, një lojtar me cilësi. Partizani nuk di ta menaxhoj mirë në fakt situatën, sepse la një lojtar të lirë më pas, nëse do kishte menaxhuar mirë, do kishte fituar diçka më tepër, por mori një pjesë në bazë të kontratave të cilat janë të përcaktuara nga UEFA, për shkak se është rritur tek klubi Partizanit, pra është ai momenti i parë, por Verona e mori nga Dinamo Zagrebit, për rreth 3 milion euro në merkatën e verës dhe tani do e shesim minimumi 12. Pra është një fitim i jashtëzakonshëm. Sigurisht, Verona është në Serie A dhe Napoli në Serie A, pra diferencat janë të mëdha normalisht dhe aty, por fakti që është në Serie A është një ligë, është një nga 5 ligat më të forta në botë. Dhe prandaj është dhe ky çmim kaq i lartë. Por duhet të them që ne kemi lojtarë të talentuar, kemi cilësi, kemi vlera. Fakti që ndoshta kampionati jon duhet të ishte pak më i fortë është sepse kur vjen oferta e dur, të gjitha lojtarë duan të bëjnë këtë kapërcimin e madh. Kemi edhe Bicajn, i cili u largua në Iran, por çdo lojtar në kampionatin shqiptar e ka bërë këtë kapërcimin e madh. Pra ka kaluar ikën në një kampionat të huaj, qoftë për aspektin financiar, që është shumë i rëndësishëm për një futbollist pasi dihet se 10-12 vjet është ai kulmi. E gjithë karriera është 12 vjet, kurse kulmi është 3-4 vjet që mund të ketë atë shkëlqimin e madh. Po ç'a ndodh mbas këtyre viteve të shkëlqimit të madh? Ta pyesim Bicajn, mund të bëhet trajner për shkak të ç'a ambicie ka? Po jo, normalisht, më thon, siç ka një fillim, do të ketë edhe një fund. Po flasim për karrierën e futbollistit, por që çfarë bën pastaj më vonë? Po normalisht çdo futbollist ka kënd të mbetet pjesë e futbollit. Mund të ndjekësh kushtet për të bërë trajner. Pastaj dikush është ndikuar. Ne pretendojmë në fakt pagesa më të larta për futbollistët sepse vjen një periudhë që një tarë ndoshta në thojza pak të pasigurt. Dikush mund të bëhet gazetar sportiv, dikush mund të bëhet trajner i moshave, më thon, dikush mund të bëhet trajner i ekipeve të rritura. Varet ndalë si pjesa çdo, më thon, e pjesës jetës tjetër, më thon, që dikush merr një drejtim tjetër. Kështu është edhe pjesa e futbollistit, por vjen keq sepse kur sakrifikon 10 vjet, 12 vjet për të njëjtën program, regjim, kur ndahesh është shumë vështirë. Ka vështirësi, po s'është gjë lehtë. Normalisht sepse ka të bëjë shumë mënyra se si stërvitesh regjimi. Dieta ushqimore ka vështirësi në çarkani ju. Dieta, ne çdo gjë më thonë nëpërmjet doktorit, më thonë çana thot doktori dam, gjithmonë, kështu që e keni të kontrolluar. Nuk po mendoja që Hëgel se dhe ne me skadencë jemi. Ja. Po mendoj të thotë që me skadencë. Po jo.
Varg mos na skadone dëshira thuj se për profesion nuk skadon asnjëherë. Ditmar jam kurioz të di, ka pasur një moment që e ndjer keq kur ke qenë duke luajtur, një ndjerë i dobët apo s'ke qenë mirë emocionalisht ose ku diun. Da reflektohet psikologjia në lojë. Shumë ka pasur, shumë momente, po që gjithmonë duhet të jesh i fortë në anën psikologjike, po një moment ka qenë shumë i vështirë. Unë luja me Skënderbeun në Korçës dhe shkonim në Vlorë, do thoja. Na kanë pritë atje në mënyrë shumë armiqësore, sepse Skënderbeu hajë me Flamurtarin. Unë sot, më thonë, kur jam rikthy për të luajtur me Flamurtarin, më thonë, nuk i besoja syve, që, sepse kam shumë miq atje në Vlorë, edhe kam kaluar një sezon fantastik në Vlorë, por që kur kujtoj në vitin 2011, Flamurtari Skënderbeu ndeshja fundit, më thonë, se si ka përfunduar me gura, me stola, kemi dalë me polici, nuk e dini, ishte një urrëtie pa parë dhe ofendimet pa fund, por që... Ofendimet janë më të pakta. Sigurisht, më thonë, ka qenë një moment i vështirë për gjithë futbollistët aty, duke pa që kemi qenë futbollista. Më thonë, unë isha e rije dhe kopo, kishe futbolise më shumë karrierë, që kishin luajtur në Ukrajinë, në Kroacie, dhe kemi përjetu një sikletë të malë, por që pastaj këto tjera nuk në hynë sy, themi në këshu popullorë, që më thonë, këshu të ofendimet në për shkallës atë gjumit, por që jemi pjesë e këti sporti dhe jemi kemi marë gjithë parasysh. Qartë. Në fakt, përsa i përket, Ditmar hapi një tem e cila sigurisht është e dhimbshme hera-herës në pamje, jo fort të këndshme për syrin, sikurse vazhdimisht është edhe dhuna që ndodhë në futbolin shqiptar. Duke parë pak statistikat e këti viti, si ka qënë kjo pjesë, kjo aspekt, ka ardhur për mirësim se duke që futboli yrë në gjithmoshën që rohët me skandalet të tila. Nëse bëjmë në i farë mënyre një retrospektivë, pra një shojmë, viti ka qënë, ka pasur raste të dhunshme. Disa për e tyre edhe i kemi diskutuar dhe këtu. Një ndër to ka qënë, ndoshta aji me i rëndi, ishte në Kamës, ku u përjashtua ekipi, u dënua ekipi i Kamës, arbitrat më sakt morën të gjithë një vendim që do bojkotonin kampionatin, më pas një takim me FSHF-n, Më pasu... Ka ndodhi Urran atje? Urran, bitri barbarisht në fakt. Kjo ka qenë një fenomen shumë shqetësues, më thonë. Sa që edhe ne familjarët, për shembull, në ndeshjet veçanta nuk i merrshin bot stadium, se tani po të vi... Mund të kishte rrezik shpëri. Bashortja, ose gjëje ashtu. Ke lloj-lloj episodesh, po që, më thonë, erdhi dita, në bashkëpunim edhe me qeverinë shqiptare, mes Federatës Shqiptare Futbolli, që në tashme, më thonë, ka ligje shumë të forta, për njerëzit që ofendojnë, prishin mbarvajtjen e takimit, kështu që, më thonë, janë vënë ligje shumë forta, kështu që edhe janë zberë, do thoja, në masë 90% janë zberë. Ashtë atmosfera e tilë në të gjithë futbolin, në të gjithë globin, apo ndoshta në Shqipëri, ndihet pak më shumë kjo pjesa e dhunës? Në çdo vend ka dhunë? Në çdo vend ka sharje, dhunë, sepse futboli tilë, më thonë, në qëse nuk ka pak emocion, i bje pasaj, më thonë, nuk është magjik, por që gjithmonë do tjetë brenda kornizave, këtu probleme është se këtu e teprojnë, këtu galojnë thujnë stola, këtu në derbi kryqytetit, gjithë e pam, ishte një reklam për futbolin shqiptar, ndeshja që gjithë donin të ishin stadion, një atmosferë jashtë zakonshme nga dy tifozërit, por në fakt në fund vjen keqë që shikon që stola thujen. Dhe në një moment saktuar, ky stadium dy ndeshje, derbi ishte ndeshje e dytë pas debutimit me Francën. Po flasë për stadiumin e ri, Air Albania. Po flasë për ndeshjen që fituat ju Tiranës. Dhe të vjen keq, të vjen keq, të shohësh që aty thyen stola. Pra problemi është, çfarë do ndodhi me këta? Do dënohen këta persona që kanë bërë këtë shkelje? Sigurisht, federata në përmjet... Komisioneve tyra ka marrë masa, ka dënuar klubet, i ka pezulluar që do bëjnë pagesa për të dëmshpërblyer, pra dëmi që është bërë. Problemi është tek policia, çfarë masa do marri dhe a do arrestojnë këta persona, a do vinë për balligjit. Kjo është më rëndësishme. Probleme ka gjithmonë, drejton. Probleme ka, po që, më thonë, janë zvogluar 90%, po të shosh në çdo stadium ke kamerë sigurie. Kështu që çdo individ që, më thonë, sjell probleme... Kryen akte të dhunshme. Sjell probleme, më thonë, policia menjëherë vepron, kështu që janë zbërë. Kjo kamera është pozitive, po problemi është se si do identifikohen që mos hynë në stadium.
ose a do merret masa e du. Megjithatë kjo është një çështje shumë e gjatë, kërkon debat. Do të thojë është rëndësishme mbyllje, si më qenë se kemi ditëmarrin këtu, është surpriza e këtij sezoni në kategorinë superiore. Është sulmi i tretë më mirë, mbrojtja e dytë më mirë e kampionatit. Kjo edhe fal Bica, i cili është një lider repartit defensiv. Tani s'po e marr vesh me emrin Bica apo Bicaj, se këtu e kanë Bicaj njëri thoni Bici. Jo, mu faktikisht njohim për Bici, sepse Bici po parësyt dokumentash për bashkim familjar, se duke pa që na kanë mirë gjunjës e shumë herë, si në Amerikë, ashtu dhe në Itali, dhe e kemi bërë Bicaj, po që ne Bici e kemi. Ndërsa bën përmbledhjen e këtij viti, besoj rezultoni suksesshëm. Jo, më gëzon fakti për dy gjera, më thonë, që jam shumë i lumtur, që riktheva pak me atë kontributin tim, por edhe shokëve të mi, rikthyem te Udhën pas 5 vitesh në Europa League dhe ja këtuam klubit diçka të mirë nga ana ekonomike, po ashtu edhe ecurie shumë pozitive që po bëjmë me ekipin e Bylesit, të cilin para fillimit të edicionit askush nuk mendonte që ky ekip kaq i vogël, ky qytet kaq i vogël do të mbyte fazën e parë të kampionatit në vendin e dytë. Kështu që jam shumë i lumtur. Ja ndërpreva Drilonit komplimentat Kelvi. Super. Jo, nuk ishte kompliment, ishte konstatim, sepse po flisim për statistika, po flisim për atë që ekipi Bylis ka bërë në këtë sezon, realisht është për të vlerësuar. Është një nga skuadrat ka arritur të marrë pikë Partizanit, ka mundur Partizanin, ka marrë 4 pikë, ka mundur Tiranën, ka mundur Kuksin, ka mundur Teutën. Pra, është një ekip që në fillim gjithë pretendonin kur dy ekipet vinë nga kategoria e parë shihen si dy ekipet që do të zbresin sërish, por në fakt nuk është kështu. Me këtë që kanë treguar, besoj që do jenë surpriza e këtij kampionati dhe shpresojnë të vazhdojnë edhe në dy fazat e tjera për ta bërë kampionatin më interesant. Por meqenëse kemi Bisa, kam një pyetje kështu interesante në lidhje me shumë shkurt. Ti jetosh në Ballsh. Sa e vështirë për një futbollist që ka jetuar në kryqytet, ka qenë jashtë, një vend i vogël. Se Korça yll e bukur është. Po, edhe Korça patjetër. Një ekip që pa shumë emër. Arrin të mbledhë një grup, sigurisht jeni disa lojtarë. Jo, do thoja që për ju, më thonë që kam shku në Ballsh, ka qenë pak e vështirë, sidomos një javë, dy javë, më thonë me ambientimin me qytetin, megjithatë është një qytet i vogël, po me njerëz që na qëndrojnë gjatë gjithë kohës pranë, janë shumë sportdashës, janë njerëz që gjithmonë na mbështesin, si në humbje, si në fitore. Jemi gjithmonë, do thoja, në qendër të vëmendjes, sepse jemi sportista dhe në çdo moment, do thonë, jemi në qendër të vëmendjes atje. Kështu që jeta në Ballsh, do thoja që çdo gjë si rreth ekipit të futbollit. Kështu që jemi të lumtur. Nuk do të krahasoja me jetën normalisht çka të ofron Tirana ose Durrësi ose Vlora. Më thonë, por që ka edhe bukurinë vetë sepse ne gjithmonë jemi në qendër vëmendjes dhe çdo gjë si rreth sportit. Bukur, duhet ikim urgjentisht. Faleminderit që ishit me ne, ju duam 2020. Edhe shumë suksese. Me siguri do të kemi prapë në studio. Po, di fare, arma të bëhet shumë shkurt. Futbollistët thonë që duhet bëjnë seks para ndeshjeve. Ke bënë seks para ndeshjes? Shkurt. Po jo. Dikur po tash i thash. Okej. Dikon, nga gjithë ambient ti me këje përfundimisht ndaj thuaj se mbaroi viti. Mbaroi viti me futbollin e bukur. Po, nuk e di thos. Ta thash pra me futbollin e bukur. Igon, faleminderit shumë që ndoqët sot, faleminderit shumë që erdhët. Faleminderit.